Një ndryshim izotermik ndodh në harmoni me ligjin e Boyle-it, që thotë se prodhimi i presionit dhe vëllimit të gazit është një vlerë konstante në temperaturë konstante. Nëse vendosim pika që tregojnë presionin dhe vëllimin e gazit në një grafik, do të fitojmë një kurbë që paraqet ndryshimin izotermik të gazit. Kurba quhet izoterm.